Jemi rikthyer sërish në këtë hapësirë informative me një lajm të fundit. Do të shkojmë live nga protesta e Bërxullës. Janë banorët e Bërxullës të cilët protestojnë që prej muajit tetor ende pas zgjidhje kërkojnë të drejtën e tyre për dëmshpërblimet me vlerën e tregut pasi me ndërtimin e rrugës Tuman-Kashar preken pronat e tyre. Ndjekim. Kërkesat tona dhe falishmëritë vetë. Normalisht në ju që falishmërinë nuk e pranon asnjëni, mirëpo faktet janë të tilla që shteti përballet me shkeljet e ligjit, hapët kundrejt zhvillimit të këtij projekti rrugë pra, Tuman-Kashar, që ka nisë që në datën 1 tetor dhe akoma sot ne si banor nuk kemi as lloj informacioni as për vlerën e pronës, as për vlerën e banesëve dhe as si do zhvillohet nënkalimet dhe rrugët dytësore për të qenë aksesueshëm pjesa e pronës cilët i pret përgjysëm rruga i nda në dy pjesë. Dhe ne vazhdojmë protestat për të kërku dhe për të na dhënë informacion. Sot, pra në 8 muaj gjysë protest, akoma, edhe pse është emiratume me leje ndërtimit me datë 8 mars, është e pa botume akoma në fletore rezultare dhe për mu, realisht, dhe nuk është e lishme punime që kryen në rrugë dhe nuk ka akoma një projekt rrugët sakë të si. Punimet vazhdojnë, si që shifni ja këtu, për balë nesh, janë mjetët të cilët punojnë, shtrojnë tapetin e rrugës, pra shtresën e parë, ku kanë bërë marveshje individuale mes individve, por pa dalë as edhe një vendim se sa do tjetë vlera e pronave se e vanesëve. Kështu që shteti dhe firma, kur ligje e përcaktoi shumë sakt, që në tetorë, të vitit 2020, ish ministri Sandër Leshi thot, për çdo palishmëri që një punës me funksion publik shef në territor, duhet të denoncojmë një herë, thot, në të kundër, personi i cili është me funksion publik, thot, dënohet deri në 3 vjet, ndërsa firma e cila zhvillon aktivitetin në mënyrë të kundërligjshme, thot, gjobitet deri në 100 milion dhe i hiq licenca, thot, për 5 vjet. Këtu, shteti i shef shumë mirë, se këtu kalojnë për ditë në këtë rrugë, të palishmëri dhe nuk ndërhy. Ndërsa për të bërë inventarizimin e pronave dhe të banesëve, nga 8 muaj gjysë nuk i ka dalë kohë shtetit dhe banorët rrinë me ankth, me stres, sepse tokat nuk i punojnë, banesët i kanë të shkatrume sepse rruga i prek dhe akoma nuk ka dalë një vendim se si do të dëmshpërblehen të banesa, ku do akomodohen të banorë, ku do të kenë lejet e ndërtimit për të ndërtu këto banesa edhe në ato pjesë që i ngela e pjesë toke, nëse ja përmbaj ligji duhet t'i jepet leje ndërtimit, pra në 8 muaj gjysë to nuk kanë marrë asnjë lloj mase për këto banor. Dhe ne këtë kërkojmë, për këtë protestojmë, për gjithë të drejtat tona të lishme dhe për gjithë palishmërinë që zhvillohet ky projekt rrugë bashkë me shtetin që e mbështet firmën për ta zhvilluar këtë projekt rrugë në kundërshtim të hapurt. Unë nuk e kuptoj se si hezhto shteti. Pra kemi marrë një informacion, po dhe këto me fjalë si më thon konfidencial që ka dalë në fajin elektronikë, thot, ku Agjencia Kombëtare e Shpërndarjes ka dërguar disa shkresa në përca institucione për të fillu me dëmshpërblimin, por e pa publikume në asnjë vend. Të para që duhet jemi të informu, duhet jemi në banorët. I shkoj institucioneve, ku të cilët, dhe sot kanë hezitu, nuk kanë marrë asnjë lloj përgjegjësie për këtë aks rrugor dhe sot i shkoi institucionit thotë se ku institucionet ne nuk e dim. Por institucionet janë bashkia, njësia administrative dhe ne, përfaqësues të protestës të cilët kërkojmë prej 8 muajsh gjys, na jepet informacion ku do ne të informojmë banorët se si do të jetë vlera e pronës ose e banesave. Ne jemi akoma në qill të hap, por ne është si ditën e parë kur ka filluar puna dhe ka dalë vendimi në mbledhjen e qeverisë, edhe sot për ne është i soi. Nuk na ardhon as i lloj zgjidhje, as me certifikim pronash, as me certifikim banesash, as me vlerë pronash, as me vlerë banesash, as me projekt rrugës si do zhvillohet me rrugë dytësore ose me nënkalime mbi kalime, pra me linjën e interkoneksionit, që është një gangrenë e madhe në vetë edhe kjo sepse nuk dihet si do lëvizin, pra linja e interkoneksionit, se çfarë prek dhe çfarë shprek, pra nuk e dim, kështu që ne rjemi në stres të veçantë, në ankth të gjithë banorët nuk din ku do ta përplasin kokën nesër, nëse do dalë dhe ajo, do dalim me fletore dretare
zhvillimi rrugës që do botohet. Pra, ne jemi komplet pambrojt. Shteti nuk na jep asnjë lloj zgjidhje. Pra, na i bëj thirrje Zotit kryeministër, ministrës infrastrukturës, se i kemi kërku disa herë. Nuk e ndenjun kur me ardhë mu për plasë, me ne banorët mu balafaqu, edhe pse i kemi kërku dialog. Disa herë, dhe në çdo protestë që kemi bë, nuk kanë panu. Por dhe këto dokumentat cilët i nxjerrin, pse nuk na i bëjnë prezent? Por duhet dalin në ato faqet zyrtare të tyre, ne nuk kemi mend më me faqet zyrtare. Kur dokumentet i kemi nis drejt për drejt, pra me shkresa dhe me firmat e banorëve, duhet na vinë neve. Institucionet shtetit që janë këtu në njësinë administrative dhe në bashki, ne nuk kemi ku t'i marrim. Por ai bëhet thirrje, urgjentisht duhet na vinë na prezantojnë çfarë kanë planifikuar me bë mbi këto banorë, mbi pronat dhe mbi banesat tona. Unë ka kadastrë, çfarë përgjigje keni marrë duke qenë se keni pasur disa herë komunikime? Kena pas komunikim me kadastrën, por faktikisht edhe kadastra nuk është në ka dhonë një zgjidhje të plot, por ashtu e sepse duke qenë dhe ishte edhe fushata, janë të bloku, tha, veprimet për ashtu e të fushatës, dhe presim të shi, unë e kam lonë ditën e honë me shku mu të aku me drejtojnë hipotekës, ku deri ka arrit procedurat. Mi fjalë, se duhet janë zhbloku të shi fushata maroj, zgjedhët u kryen, atëherë dhe ato duhet të fillojnë punën normalisht dhe të fillojnë me certifikimin e pronës banesave, sepse ligje e përcaktuar shumë sakt dhe shumë qartë, kur thotë çdo vepër publike që zhvillohet në një territor, çfarë do që të preket, që fron, që banes, duhet të certifikohet dhe të dëmë shërbet si mas vlerë shtregut. Atëherë, kur këto i kanë shumë mirë ligjet, i kanë miratu vetë, atëherë pse nuk i zbatojnë ashtu si që janë të shkrujtme, po i interpretojnë si mas interesave të veta. Kjo është antikapi i madh i gjithë këtyre procedurave që janë bënë në këtë aks rrugor. Se nuk është bërë fare, i njoftë, i ditur për banorët, as për njëri, por i kanë marrë të gjitha sekret, edhe kontratet që firmosin, i firmosin në mënyrë abuzive, të një anshme, dhe ne për këto palishmëri që kemi konstatu, kërkojmë të na jepet e drejta dhe zbatimi ligjit si që për ma legislacionin shqiptar, si që për më kushtetutë e Shqipërisë, sepse pronarit i pronës sot është e që egzo me certifikat, dhe nëse një pronë merët për investim publik, atëherë thot nëse nuk i përshtaten çmimi të tregut, palët thot duhet binë marveshje dhe duhet vendosin çmimin drejtët barabart për të dy palët. Pra nuk mund merët pronë ashtu si që mund të menojnë to. Se nëse institucionet e shtetit veprojnë në këtë mënyrë, organet e drejtësisë duhet zbatojnë ligjin deri në pikën e fundit, se ne nuk do të dorëzohemi, fundi dhe gjykata ndërkombëtare do i drejtohemi për ta zgjidhur këtë problematikë që neve na ka dalë nga ky shtet i cili abuzon me gjithë ligjet të cilët i kanë miratuar, po i miratojnë tash vetëm për vetë, jo për shtresat e popullatës. Dhe për na i bëj thirrje dhe i herë, duhet da jepet zgjidhja siç e parashikoi ligji. Pra pronat të dorëshmëri me vlerën e tregut, banesat të vlerësohen me çmimet të sakta dhe ku çdo banor të ketë mundësi ta ndërtoj shpinë si që kishte, sepse tash duke pa pasojë që në dha tërmeti i 2019, kur vlera doli 320 mijë lekë për metër katror dhe as i shpi nuk shkoj as në 50%, pra me rritën e çmimeve që pësun, mas goditës tërmet, shpijat kanë ngelë të gjitha pa përfundu. Se ka pas familje që të cilët e kërkun që të rindërtojt e shteti i shpijat dhe nuk e mori për shqipër asë i firmë të ndërtojt e me vlerën e 320.000 lekët, dhe të dirun të marin shteti të japi lekët ndorë dhe sot pra jenë mas 4 vjeç, akoma s'kan përfundu gjysma e banesave. Për na i këtë bëjë thirë shtetit, të vendosit çmim të drejtët të sakt për gjitha banesat, sepse nesër njerëzit do ngelen në qilë të hapët. Dhe thirë e ime që e kërkoj mi sistem, është të vendosen urgentisht, të mlidhen këshillat bashkjak, Ministria e Infrastrukturës, nëse i kushta ketë tagrin, dhe të vendosi mbi të rojet, ku të ndërtojnë këto banesat cilët i prek kjo segment rrugë. Sepse, po nuk u miratun, pra me ligj, me vendime,
Në mënyrë abuzive nëse vjetash në shtëpinë, edhe pse ti e ke të certifikuar dhe mund ta ndërtosh në prontata vjetash në shtëpinë. Por na i kërkoi urgjentisht duhet të dalin me vendim mbi trojet e këtyre banorëve që u prekën banesat nga kjo vepër. Ju faleminderit juve medieve që na boi pjesë paktën të sensibilizojmë opinionin publik shqiptar mbi të gjithë palishmëritë që bëhen. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit për mbështetjen dhe suportin tuaj si media që jeni krah nesh për rreth 8 muaj e gjys. Un mbështes parafolsin, nuk ka asnjë pikë, asnjë presje ku të zë vend sepse janë të gjitha ato drejta që neve na takojnë. Janë të gjitha kërkesat të lishme, normale sepse pa banes, pa pronë, të gjithë ne si banor të fshatit Bërxull nuk kemi ku të shkojmë, ku të fusim kohën. Nuk po kërkojmë asgjë më tepër. Nuk po kërkojmë ne që të shkojmë të ndërtojmë banesat nëpër akset rrugore. Janë këto qeveritarë, janë këto oligarkët shqiptarë që kërkojnë të ndërtojnë autostrada, rrugë në banesat dhe në pronat tona. Kështu që i bëjmë thirrje gjithmonë, siç kam thënë për dialog, të ulemi, të merren sa më serioze kërkesat tona, sepse ne jemi në të vërtet ato pronarët që dëmtohemi, ne jemi në të vërtet ato pronarët që po na rrëmbehet prona. Nuk janë ato statistika që çojnë disa grupe për mu kriminale, grupe seksesh në për institucione, apo ku të diun çfarë mund të them, se si i kanë marrë ato të dhëna. Nda i lutem qeverisë, i lutem kryeministit, veçanërisht, të marrë parasysh kërkesat dhe problematikën e gjithë banorëve të fshatit Bërxull. Ne kemi organizuar dhe protesta më përpara, për rreth 8 muaj gjysmë siç thash, kemi arrit në raste më ekstreme, deri në vetflijim. Po të kishte ndodhur diçka me një nga protestuesit aty, kjo rrugë këtu edhe 20 vjet nuk do të përfundonte. Por kjo nuk do të thotë që ne protestat ti ndalojmë. Ne do vazhdojmë akoma edhe me raste më ekstreme. Ndaj që gjithçka të shkojë mirë, që rruga, projekti të zhvillohet, nuk jemi kundra projekteve dhe kundra zhvillimit. Pavarësisht se fshati i Bërxull nuk ka asnjë lloj ane pozitive nga kjo rrugë, përveç shkatrimit pronave dhe të banesave. Por të paktën të kompensohemi me çmimin e tregut, të kemi dhe ne aq si përfaqe që na merret për zhvillimin e këtij projekti, ta kemi mundësi ta blejmë, ta kompensojmë diku tjetër, dhe çmimin e ndërtesave, çmimin e banesave, sipas çmimit tregut. Nuk mund të ketë çmime sa i teket një sekseri apo një personi që s'ka lidhje fare me pronat e fshatarëve të fshatit Bërxull të vendosë çmime. Pse? Sepse këtu ka korrupsion. Këtu nuk ka ardhur asnjëherë ball për ball ndërtuesi shteti, institucionet shtetërore që të flasin banor. Nuk ka asgjë të shkruar apo të protokolluar. Këtu janë thjesht disa sekser, disa matrapaz që sillen sa një derë një tjetër, ku merren qafë vetëm banorët e fshatit Bërxull. Ndaj, i bëj thirrje kryeministit të marrë parasysh kërkesat tona dhe të japë zgjidhje sa më transparente, të merret drejt për drejt me ne, banorët që prekemi të vërtet. Pastaj do jetë, ne do dalim mbrojtët pronave tona. Si që kam thënë gjithmonë, prona dhe familja sa shtrejt është edhe shenjt. E kemi vendos, jam i vendos dhe e në momentin, dhe e në frymën e fundit, që ato prona, ato banesa ne do imbrojmë me gjatë dhe me qa do lloj çmimi, si ta kërkojnë. Unë personalisht nuk do dalë më në protesta, do të rishim banesën time për sulmin apo mbrojtjen e fundit. Dhe sa të jem gjallë, unë atë pronë dhe atë banes, do e mbroj me gjallë. Dhe ju falenderoj juve si media që në mbështetni gjithmonë, i bëjë thirit gjithë
banorëve të fshatit Bërxull, mos ta shesin nderin e familjes me lek, mos ta shesin pronën për 2 lek. Sepse për 3 milion a 4 milion lek që majhin tani në dorë, do majhin brezat e tyre në qafë. Nuk është jeta 3 milion lek. Nuk është prona 3 milion lek. Prona është shenjë. Prona e ka kriju Allahu ta shërbejmë, ta pastrojmë, ta mimbajmë, sepse në atë pronë po ushqehemi. Nuk bëjmë më 3-5 ligje me 4 milion apo 5 milion lek. Nuk është jeta 5 milion. 5 milion lek me çmimet apo me çka ne jetojmë në Shqipëri nuk mbyllin dot 2 muaj. Ça do bësh? Është jetë, jeta nuk është 2 muaj. Jeta mund të jetë edhe 1 sekond. Është risku vajtë sa e ka të saktu Allahu. Por ndaj, mos u streoni në për kasollën, mos u streoni në për lokale, mos bëni rolin e pianecit, apo të ignorantit, apo të padidurit. Jeni të vetëdijshëm që po shisni gjakun e fëmijëve tuaj. Sepse unë nuk e shes. Unë dhe mbroj dhe në momentin e fund. Dhe të burëm kush ta ketë kismet i pari në tokën time, pa marë unë atë që kërkoj, është do bëhet kurban, a i bashkë me mu. Kështu që ju faleminderit dhe Zoti na dhon drejtim inshalla se njerëzit janë bërë tamam si vampira. Faleminderit.